terapien, por edhe ta jetojmë atë. Nëse nuk e bëjmë, vetëm flasim dhe kur na vjen mundësia që t'i kontribuojmë hapjes të rihiqemi, duket sikur jemi pak hipokrit. Dhe unë kam dashur të dal për te kësaj hipokrizie, me aq sa do të mundem, me aq sa do të di sigurisht. Dua të them edhe atë se çfarë do të mundemi të komunikojmë nëpërmjet kësaj zyre shtypi dhe të komunikimit. Do të jetë thelbi i aksionit politik të Partisë Demokratike, i cili shkon dhe sheh tek rithemelimi, tek kauzat që janë të shqiptarëve, që janë të përbashkëta, që janë të gjitha neve dhe që duan të përshkruajnë sa më mirë një vizion të përbashkët të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dua sigurisht të mos e zgjas më shumë, sepse ajo që do bëjmë do të komunikojmë edhe kush jemi dhe se çfarë mund të bëjmë. Dua t'ju falenderoj edhe një herë, edhe sërish zotin Berisha dhe sërish ju të dashur koleg gazetar. Dua të bëj edhe një sqarim, sepse kam parë disa momente moskuptimi, dhe kjo është fundi, disa momente moskuptimi në shtyp. Unë do të jem drejtor i zyrës së komunikimit dhe shtypit, sepse është ngatruar me zyrën e marrëdhënieve me publikun, që është një detyrë që e mban Jola këtu afër nesh, pra të mos i ngatrojmë gjërat. Ndërsa zonja Floriana Gara do të jetë zëdhënëse e partisë në krahun e djathtë të doktorit, një gjë që ajo do ta ndronte me asgjë tjetër me sa duket. Kështu që nuk ka dublime rolesh, ka vetëm unitet rolesh dhe punë përbashkët për të arritur qëllimet përbashkëta. Faleminderit. Tani sot Edi Rama dhe kabineti i tij ndodhet në Kosovë. Normalisht çdo mbledhje për bashkët midis qeverisë Shqipërisë dhe qeverisë Kosovës, por dhe vendeve tjera, është akt që duhet përshëndetur. Mirë po, Edi Rama, në qofë se do të njihte minimumin e minimumit të respektit për qytetarët e Kosovës, vuajtjen dhe sakrificën e tyre, martirizimin e tyre në më shumë se 150 vitë të fundit, duhet të shkonte të kësaj rrallë në Kosovë duke pas njohur genocidin ciklik serb në Kosovë, duke pas njohur infanticidin. Janë 1400 engjuj, voglush, qenje të pafajshme, të cilët u vranë, u therën, u dogjen, vetëm për fajnë e vetëm se kishin prindër shqiptarë në shtëpitë tyre. Pra, mendoj se në këtë aspekt mohimi që ai bën genocidit ciklik serb në Kosovë
që fillon nga gjysme e dytë e shekullit të 19 dhe përfumon me operacionin patkoj në vitet 98-99, është një akt akuz shumë e rëndë. Për karakterin, për nërgjegjin e ti kombëtare, por edhe për vlerat qytetarin e ti. Ti mohosh këto. Është një lloj si të shkelmosh mbi shpirtrat gjakun e tyre. Por kur këta janë shqiptar, kjo është forma më e lartë e tradhtisë kombëtare. Ndaj dhe unë mund të kem shumë probleme tjera për shtruar sot para jush marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Kosovës. Por zgjodha vetëm këtë. Sepse edhe marrëveshjet në ndoqja, nuk e dija e ndoqju recitimet e përfaqësuesve të qeverisë shqiptare. Në një kohë kur shqiptarët presin një marrëveshje, dy shtetësin, apo shtetësin sipas dëshirës. Kjo është marrëveshja që presin shqiptarët. Po këtë, natyrisht, krahas njohjes genocidit ciklik, kjo do jetë marrëveshja e parë. Përveç heqjes taksës në rrugën e kombit, që do firmoset nga qeveria e ardhshme e Partisë Demokratike. Këtë koment kisha unë për... takimin që zhvillohet sot në Prishtinë.